Estando na Páscoa das Américas, da Chipri, do Balcão, de Nebot, e há presente, na sua forma, para factores e factor parte da estabilidade. Só e há presente, é na Chipri, é na forma da emissão de pazes. É como é diz, na forma da emissão diplomática de pazes de Julinho, da parceira de ti, da contar, parceira americana, Simissione diplomatica americana, truppa diplomatica Botrore, Accademia Botrore Pace Seconda del Pascura, Università di Combe del Pascura e struttura di terra americane, da accreditare in Combe del Pascura, nel NATO e di terra, istituzione sicurie e pace, tzila, tzila se basco, yang factor stabilità nel Balcan, in Europa e vecchiamo na banda é modelo missão de pátria se Chipria. Só baixo Cristo estou missão de pátria derói de personalidade baixo de detalhe tua lindita Bugeli. Este derimado tens tens a estrutura de pátrias tens missionar a pátria e personalidade e sacrificar tipo nome, meu espírito, para a comunidade então, tens a assumir, de algum tempo, um politicão e propostuar politicão e respectuar de e votuar na comunidade de vida. De etil, é de Lindita Bugeli, que vai ser lúcido, e tila, cani carreira de já na administração pública, cani carreira de já tá chovendo, é de um coletivo estético, de uma personalidade muito respeituosa. Eu não tenho luxos, de chato fia, ou de tiranos. Portanto, de rua, de respeituosa, de zona de rua, só, e há uma personalidade. De cílio, se baixo de meio, de baixo de meio, canário, portanto, título, missionário, baixo, de ambassador, em dentro da estrutura retona. É como é disto. Para o primeiro de Sapa e Tire, dentro de Sapa do primeiro de Vaz a Ueda, e me tutua general de prenda, me titulua, me titulo general de pazes Eisenhower, de Tachuga de Xantar e Presidente das Repúblicas. E me personalidade dieta, que tomava de respeitua, por vida de ter a deputada, Svendo Spretari, Comitê de Centro-Ouro, Comitê e Personalidade e Sociedade Civil e Escritária do Balcão, Dr. Cristo Gocci. E anche da sua presente de personalidade do Cusluan, da Prefeita de Fieri, General, e Zona Emra Gosa. Përshëndetje të gjithëve, Prefekti i Qarkut Fier, Zotit Baki Bala, Kryetari Përfaqësues nga Bashkia e Lushnjëve në krye zonjën e Riselda Sefa, nënkryetari i bashkisë Zoti Gentian Nushi, kryetari i Këshillit Bashkiak Zoti Ferdinand Gjermeni, nënkryetari i Qarkut Fier Zoti Xhemit Sulo dhe kryetari i Këshillit Bashkiak Fier Vangjel Dreko. Ju faleminderit me këtë durueshmëritje, tregoni që jeni mikpritës. Ne, popullë shqiptar, e kemi tradit mikpritjen dhe gjithmonë e kemi treguar edhe në rastet më të vështira siç edhe sot kur kemi pritur refugjat të luftrave dhe të krizave ekonomike e politike nga gjithë bota. Dhe duke qenë një popull fisnik, popull paqëdashur, popull që kur nuk kemi sulmuar të tjerët, por i kemi respektuar duke mbrojtur veten tonë, zojmë edhe respektin e strukturave mbarëbotërore. Si misionare pace, misionare pace globale, Lindita Bugeli. Zoti në qiem, Amerika në top. Gjithashtu edhe strukturat amerikane që janë gjithmonë për krah popujt me pace dashës e veçanërisht popujt me si popujt shqiptarë. Kam dëshirën që dikush të flasë
diçka më shumë për Lindita Buxhelin, por së pari u edhe me të lexoj biografinë e saj. Kanderin dhe kënaqësinë që t'ju prezantoj një biografi për zonjën Buxhelin. Sonja Buxhelin lindi në qytetin e Lushnjës në 3 gusht të vitit 1966. Ajo kreu shkollën e mesme në shkollën e tregtare të Vlorës për ekonomi kontante. Studimet e larta i ka kryer në Universitetin e Tiranës, Fakultetin e Ekonomisë dhe Dega Financë. Studimet pas universitare për ekspert të vlerësime të pasurive të palueqme dhe më pas auditimin e brendshëm financiar në sektorin publik. Gjithashtu ajo ka kryer trajnime të ndryshme brenda dhe jashtë vendit për mikrokredit në sektorin financiar, për sistemin bankar dhe të tjerë. Fillimet e punës së saj zonja Buxhelin ka në ndërmarrjen komunale të banesave në Lushnjë, si financiarja ku punoi me përkushtim për 15 vite. Më pas, ka kaluar si drejtore e fesarit dhe buxhetit në Lushnjë për rreth 8 vite. Më pas, vazhdo në sektorin privat që ekonomiste në firmë ndërtimore, për rreth 3 vite dhe analiste kredie në sektorin e mikrokredisë në bujqësi. Në vitin 2011 deri në vitin 2015, zonja Buxhelin zgjidhet si nën kryetare e qarkut të Fierit, dhe në vitin 2014 ajo është vlerësuar me titullin e mirënjohjes nga Këshilli Bashkiak Clevelandit, qarku Ohio, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në 2016 deri në vitin 2020, ajo ka drejtuar Partinë Socialiste të Degës Lushnjës. Në vitin 2018 ajo merr postin si nën prefekte e rrethit të Lushnjës. Në zgjedhjet e 25 prillit të 2021, Lindita zgjidhet deputete e Kuvendit të Shqipërisë në qarkun e Fierit për qytetin e Lushnjës. Luftës dytë botërore, krye komandanti që zhvilloi botën nga struktura fashiste naziste,
Generali Eisenhower, president amerikan në vitet 53-61, pra themeloi këtë si mision, si vizje për paqen botërore, me idenë për të shëndruar teknologjinë e luftës në teknologji paqe, për të ringritur vendet në zhvillim dhe për të ndihmuar ato që të ndërtojnë shtete një lloj si shtetet e fuqishme botërore, vendet për të vetruar si Amerika, Kanadaja e vendet e tjera. Misioni diplomatik paqe zhvillim në Ballkan është rënjosur, themeluar në përmjet një personaliteti tjetër të madhë Amerikan, ish ambasadorit Amerikan në Richard Holbrooke, personaliteti cili ndikoj në shkëputjen e vëndeve të Balkanit nga ish Jugoslavia, por veçanërisht për qlirimin dhe pavarësimin e Kosovës. Pra ishë një personaliteti madhë që ndimoj lëvizjet botërore me prezencën e tij si dërguar special i presidentit Amerikan nga vitet 90 deri në 2008 që është ndroje, por veçanërisht u mor me çështjen shqiptare. Prandaj është një personalitet nga më të respektuarit në botë, nga më të respektuarit nga misioni i, dhe për derë të ti ne kemi vendosur bustin në vitit Kosovës, gjithashtu edhe në qytetin e Fierit, në shenjë mirënjohje, sepse popull shqiptar është popull mirënjohës, që di ta kthej mbrapa mirënjohjen e bashkëpunimit, mirënjohjen e ndihmave që janë nga aleatët tanë të mëdhenj. Misioni im, misioni diplomatik paqe dhe zhvillim, siç e theksova më lart, bashkëpunon me shumë struktura të tjera paqëruese dhe sigurie në botë dhe së bashku për zgjedhjen personalitetet të më të mirë të vendeve me qëllim për të krijuar grupimet e misionarëve të paqes, atyre personaliteteve që ndihmojnë njerëzit, që ndihmojnë zhvillimin, që ndihmojnë stabilizimin e strukturave nga krizat ekonomike, nga krizat politike dhe situatat të tilla, si që është sot situata e pandemisë botërore. Njerëzit, misionarët e paqes, mund të përmendim janë kaskat grupit kombëtar të bashkuara, që sa herë ndodhin kriza, janë gjithmonë për ruajtjen e ekuilibrave të paqes. Personalitetet të kryqit kuq, të kryqit blu, mjekët pa kufi, mjekët heronjt e kohrave pandemike. Pra, këta janë personalitetet që janë misionarët e parë paqes. Por në ndihmë të tyre në bashkëpunim me ta, ka dhe plot personalitet të tjerë, ka shoqëria civile, ka politika dhe nga gjitha strukturat administrative të artit apo të kulturës, të cilët ata më të mirë, ata që janë të zgjedhur të komuniteteve, ata që vërtet vlerat e tyre i kthejnë mbrapsht në komunitet me punën e tyre si Lindita apo Xheni, ata meritojnë të quhen misionar paqe. Janë të lindur, janë njerëz që i morë, ne veç i përzgjedhim dhe i vlerësojmë dhe së bashku punojmë për të ndihmuar komunitetet tona për të sjellë stabilitet dhe paqe në vendet trazuara siç është Ballkani, vendet e Afrikës e tjera e tjera. Para se të kalojmë në ceremoni, kisha dëshirë, nëse ka ndonjëri të thotë diçka më shumë për personalitetin e Lindidës, të është i ftuar. Përdoni, profesor. Jam krenar, që të flasë për ishë të në sërëtive, Lindidë të qëjë. Lindita ka qenë në zërëse e mirë, e urtë, por në karakter paqësove që kërishtë në zërëse. Dikur ishte Lindita që kishte emocione paramësuse. Sot jam unë që kam emocione për Linditën. A i karakteri saj paqësore i nuhatur që në ato ditët të shkollimit mori shkall-shkall në gjitin. Sa më shumë rritë e Lindita, më shumë shprej e kjo ndjenjë paqësore e shpirtit saj. Një njeri që nuk i thar dikujt plaç, një njeri që nuk u mërzit, unë e kam ndjekur duke qenë edhe i aktivizuar
në komitetin e veteranëve të rrethit e kam parë, e kam ndjerë nga afër atë shpirt paqësor të lindjes. Kush e di sa njerëz e kapnin, kush e di sa njerëz prisnin, por nuk pash qeni e ri, ti e pa e takuar, ti e pa u sjaruar, apo të përbëzonte si që kemi zakone kur takojmë njerëz të tillë që nuk do t'ja dinë për hallet e popullit. Ka qenë ku do ndodhur, edhe me ne, për përkujtimin e ngjarjeve të luftës nacionale shqiptare, së është ndarë, na ka mbështetur, dhe e tillë lindita ka qenë me të gjithë njerëz. Edhe njerë, më them, jam trenar, që ajo arriti në këtë shkallë, që e meriton, dhe jam qik i preku që sa arriti babaj i zeti ta shihte dhe sot. Në një tjetër, Lorin dhe Vull. Dhe Vull, gjithë në smanës, dhe Vull, dhe Vull, dhe Vull, dhe Vull, në sima pakjes, falendroja të gjithë, në smanës, dhe falendroja misione pakjes për këtë vërësim që ka për në lidën për shqoqe tonë, dhe i vërësim që e meritonë. Që të thonë dhe profesore i saj, lindita karakterizohet nga shumë vërtyte pozitive, që në fund të fundit janë vlera për linditën, por një kosisht janë dhe kontributje për të gjithë shoqërinë tonë. Ashtu si që tha, lindita ka një jetë gjatë pune, edhe në punë në shërbim publik, një kosisht edhe në politikë, dhe kudo që ka qenë, ka treguar anë profesionale të saj, nivellin e saj, dhe të gjitha arritje të thosha që kemi patur neve si shoqëri, qoftë në lushje, në fjerë, në gjithë qarë, lindita ka kontributat dhe vlerë në saj. Dhe mua me vjetë shumë mirë nga misioni pajtës për këtë vlerësim që bërë për linditën, se nuk është vetë vlerësim për linditën, për është vlerësim për gjithë në e lushjarët, është një vlerësim që të regon edhe jo vetë për linditën, por të gjithë shpirti qytetar të gjithë qytetë lushjes ose sistem të gjithë rrethit lushjes. Naturisht, kjo është me vlerat që ka patur lindita, që ka treguar gjatë gjithë kohës, kështu që unë pa u zgjatur, të të falenderoj edhe misione paqes dhe të uroj sukseset në të heqme të lindites. Falenderoj. Falenderoj të ndërruar. Atere, në përmjet videoklipin, një kompleks shfaqesh në aktiviteti i jetën e personalitetit lindita. Aktivitet
kaq të madh dhe kaq të respektuar që gëzon në komunitetet e saj Lindit apo Xheli. Liderët botërorë që frymëzojnë misionin tonë janë personalitetet e rëndësishme që gjithmonë kanë kontribuar ndër vite e vite për paqen, duke filluar nga Mahatma Gandhi i madh i Indis, i cili shiroi me paqe Indinë e madhe Pakistanit. Është gjithashtu Martin Luther King, personaliteti që i solli paqe dhe të drejtën e votës njerëzve me një ngjyrë në botë, po gjithashtu edhe Mandela i Afrikës dhe së bashku me këta personalitetet më ndaj botërore, edhe Nën Tereza e madhe shqiptare që solli paqe, mirësi, harmoni nga India në Shtetet e Bashkuara dhe kudo në botë, tashmë dhe një shenjtore e madhe e shenjtruar nga strukturat e Vatikanit, pra si të thuash bota ka 4 lider dhe një nga ata ka takon me shqiptare. Me të drejtë, fjala e paqes gëzon të drejtën që të dalë edhe nga Shqipëria, nga të madhështi që nga dalë nga vendet e paqes. Mund të jesh president shteti, kryeministër, ministër politikan i madh, me gjitha të mund mos jesh misionar paqes, se punon thjesht për interesat e një grupi i caktuar apo punon për interesat e tua. Lindita është vajza e Lushnjës që punon për Lushnjën gjatë gjithë karrierës saj, si që përmend, është vlerë e madhe e Lushnjës që tashmë është një ndër vlerat edhe të Ballkanit, edhe të botës së qytetëruar, vlerë e paqes moderne. Nëse nuk... Nëse nuk ka dikush tjetër të shtojë diçka më shumë, e që se mendoj se është kompletuar fizionomia e portretit të nderuar të Lindit apo Xhelit, atëherë mendoj që të kalojmë në ceremoni. Atëherë ftoj misionarët e paqes, generalin Dirk Brenda, doktor Kristo Gogji, ambasadorin e paqes Adriatik Gjega, avokatën tonë të nderuar Iva Azbil, të cilët do të vishen me uniformat ceremoniale për të nderuar misionarën tonë Lindit apo Xheli. Nderuar guvernator, nderuar zonja deputete, në prefekte, nderuar zonja general, zonja i, zonja të stafit,
Tom të ndëruar, të ndëruar zonja dhe zotrinë. Duke ardhur këtu, pyeta dikën nga Rushnjë. Se unë nuk e kam njohur, nuk kam pas kontakte, unë kam qenë 8 vjet deputet dhe punoj në një sektor në kryeministri për të drejtat e njeriut dhe të minoriteteve. Thash, pse kemi ardhur, do nderojmë një zonjë sot, quhet Lidita Buxheli. Nuk e di se çfarë do bëni, tha, por është personi, tha, më i saktë që keni zgjedhur për të nderuar. Dhe ky është opinion i patur. Por po nderuar në këtë rast gubernatori Shqipëri Hysa që vazhdimisht nuk ka rënë ndonjëherë jashtë vlerësimit të njerëzve të nderuar, i cili dhe këtë herë nuk ka gabuar për të nderuar personin që e ka merituar. Faleminderit, dhe të gjithë. Diplomatic Mission Peace and Prosperity in the name of Government Dr. Shqipëri Hysa, Honorary Ambassador of International Government of Diplomatic Mission, Honorary Chairman of DMDP, Ambassador Professor Madhu Krishan. Honorary to be, with the decision of the Board of Directors of this lobbying mission with the motivation for the great commitment and precious contribution in the field of civilization, economy, public administration, politics, peace, prosperity and humanity, for the inspiration of the social coexistence and inter-community peace. As a role model, public administration deputy prefect of Lushnja, Albania, as a member of Albanian parliament, as an Albanian personality honored for peace activity, as a leader of civil society in Balkan, as a powerful woman, as a philanthropist, as a global peace missionary, as a well-known activist of human rights, as a promoter of the future missions that bring peace and prosperity for all humanity, is honorary ambassador of Diplomatic Mission Peace and Prosperity. God bless the global peace and missionary, Miss Lidita Buxheli. Që ka
civil të cilët nuk janë edukuar si ne ushtarakët për çështën e sigurisë së mbrojtjes, por që kontribuojnë paralelisht në të njëjtin nivel si të gjithë ushtarakët dhe strukturat e shtetit shqiptar që janë përgjegjës për sigurinë dhe paqen. Të gjithë e dinë, dhe ta nga dalë ne po e mësojmë si pas e Evropës e vjetër ku ne i përkasim, por akoma nuk kemi bërë pjesë, por edhe po luftojmë çdo ditë, që pas një gruaje të suksesshme si Lindita, me siguri që ndron një bashkëshorti mrekullueshëm, për të cilin do të doja një përshëndetje për polistin e talentuar, që të gjithë kemi patur fatin ta shohim në fush, e natyrisht edhe përgjegjësitë i ka ndarë bashkë me Linditën dhe i ka krijuar mundësinë për të qenë afër çdo qytetari, afër çdo problemi të qytetarit, për të zgjidhur e për të ndihmuar. Jam i bindur që tani nga tempulli i drejtësisë dhe i demokracisë parlamenti do të ndikoj e do të ndihmoj ju dhe çdo qytetar akoma më shumë me kontributin e saj. Unë dua t'ju uroj suksese jo vetëm Linditës, por gjithë secilit nga ju që jeni këtu e mbi të gjitha atij që i ka vajtur mendja për ta përfaqësuar e prezantuar tek misioni diplomatik për paqe dhe prosperitet. Ju uroj suksese, faqe parë dhe gjithë aktivitetet dhe detyrimet që ka për para qytetarit dhe për para shtetit e gjithë strukturave shtetërore shqiptare. Shagëzoni në gjithë. Zonë drejtën të thotë dy fjallë falënderimi, tashmë, misionare a mërë e në botë, Lindita Bugjeli. Shumë faleminderit shiftin për këtë vlerësim të madh. Faleminderit gjithëve, general, faleminderit ju. Shumë faleminderit ju që përgjigjet ftesës time për ta ndarë së bashku këtë gëzim. Përballë këtij titulli të madh, unë e ndjej veten shumë të vogël. Pse e ndjej të vogël? Më duhet shumë punë për ta justifikuar atë që morëm. Më duhet shumë punë të qëndroj së pari nga tani e derisa të kem frymë njerëzve në nevojë, fëmijëve jetim, atyre me aftësitë kufizuara, që Zoti apo natyra po ka heqë të drejtën për të punuar si gjithë të tjerë. Nuk gjej fjalë të them për vlerësimin. Do të punoj paresht, jo vetëm tani në detyrën e deputetit, se 4 vite i kem shpejt, po gjithë jetën time. Ti ndihmoj sa të mundem, pasi nuk do të kem mundësi shumë, me një fjalë të ngrohtë, me një gest human, ku qëndroj pranë të gjithë. Do të thosha së dyti që titulli i paqes për mua sot si politikane vlen shumë, se me thënë të drejtën me këto gërvëre tona në politikanët nuk kemi prishur punë tjerë. Dhe duhet ta justifikojmë fort, e emri me vërtet paqe. Jo thjesht një medalje, po ta shtërgoj fort, ta shikoj gjithmonë dhe të kërkoj paqe midis njëri tjetrit për t'i shërbyer komunitetin. Edhe njëherë gjithve më uroj shëndet, mirësi. Edhe njëherë ju faleminderit gjithve, por tashmë Lindita është tashmë vërtet një engjëll këtu midis nesh, midis njerëzve me shpirt hinor, me ADN hinore. Si kur të ishin gjallë sot këta personalitetet që janë këtu në brava me fotot e tyre, Mahatma Gandhi, Martin Luther King, Mandela, apo dhe shenjtoria Mama Teresa, do të na përgëzoni për të zgjedhjet që kemi bërë sot. Pra është, sot Lindita Bugjeli ka në bordën e saj, në shpirtin e saj, pak edhe nga shpirtrat e këtyre të personalitetet të mëdhenj. Nuk është më misionare paqe vetëm për Prushin, fierin për Shqipërinë, a Ballkanin, por është misionare e paqes globale. Dhe është i personalitet që tashmë mund të ullet edhe me i president amerikan, mund të ullet edhe me i personalitet në Indi, në Australi, me i personalitet nga bota, me gjithë mjekët pa kufi, me kaskat blu, me gjithë personalitetet për siguri dhe paqe në botë. E urojmë edhe njëherë që tjetë kështu, njeri i mirë, ëngjëll, filantrop, bamirës, një disë njush, një falemderit. Pra, këtu
kontratën e parë do ulemi të gjithë ne, ulur, edhe tre rreshtet e para ulur, dhe të gjithë tjerë do afrohemi për të bërë një fotografi që do të mbetet në vlerësim të gjithë moshës. Leute. Thank you.